U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës, njohës të ekonomisë dhe përfaqësues të bizneseve po kritikojnë ndarjen e mjeteve të pakos për rimëkëmbje ekonomike, pasi sipas tyre janë anashkaluar madje goditur bizneset e vogla derisa janë përkrahur bizneset e mëdha. Pas publikimit të listës kushijet se përmes pakos e rimëkëmbjes janë përkrahur më shumë bizneset e mëdha, ka pasur reagimet të shumta. Njohësi ekonomisë Safet Gërgjaliu thotë se ka qenë dashur që fokusi i subvencioneve të ishte te bizneset e vogla, një numër prej të cilave edhe janë mbyllur për shkak të pandemisë. Vërtet nëse bën një analizë të këtij kompanie përfituese nga ajo pak është për keqardhje. Dhe në këtë drejtim besoj që bizneset e vogla dhe të mesme janë të anashkaluara, ato kanë qenë ato që kanë qenë më shumë të goditura, sepse marketet e mëdha nuk kanë qenë të mbyllur asnjëherë, barnatorët po ashtu, pompat e benzinës po ashtu. Gërgjaliu theksoi se ka pasur subvencionim edhe të kompanive që kanë të kaluar qarkullimin vjetor. Ato kompani të cilat deri në qershor të vitit 2020 e kanë të kalu qarkullimin dhe realizimin e planeve të tërë vitit 2019 janë subvencionu, vërtet është një amoralitet politik që është duke dominu në Kosovë dhe linë të pyetja edhe në qëto rase në qëse nuk gotet sundim të rendi ligjit, nuk gotet të reflektim nga ana e prokurisë së shtetit që ka du të ndodhë që vërtet dukurit të tila të zhduken dhe të kthehet një besim të qytetarë që në Kosovë ka sundim të rendi ligjit, ka perspektivë dhe mund të jetohet. Në një përgjigje me shkrim nga ana e UDS Afarizmit, kanë thënë se ka pasur vonesa në ekzekutimin e mjeteve, ndaj bizneseve të vogla dhe punëtorëve, por që të gjitha kanë përfituar nga pakot e rimëkëmbjes ekonomike. Pas publikimit të listës nga Ministri i Financave, Hekuran Murati, ka reaguar edhe ish Ministra e Financave, Hikmete Bajrami, duke treguar numrin e përfituesve nga ajo pako. Si pasaj, janë subvencionuar afër 207.000 punëtorë, dhe 37.000 biznese, ndërsa me 6.4 milion janë dimuar të vetë punësuarit. Gastronomia ka qenë ndër sektorët më të prekur gjatë periudhës së mbyljes.